E pyta Arionin me çka po shkojmë, pak e s'ma e do t'ashtë bish një jingle shumë e shkurt, kështu që unë jam këtë pjesën tjetër, jam bashkë me Norën Albiona, edhe që gjitha jam tjetër, burimi. Interesant për të më ju pyt, dobi për sërin e fshatë është fshati Korish, ku faktikisht unë kam pasë javën që shkoj me trans me tu, por nuk ishim mënësi për shka kuos. Si kini punë me fshatë jo? Unë kam problem ajrit e malit, fshatit, unë pëngon shumë. Pse? Nuk e di. Pse të nështë që më sunë qytet dhe të tash? Jo, për ato, po kur shkojmë të dojt, e kam shumë problem, zbena në ftyrë, prej ajrit, nuk e di pse. Zanë që në amësu me ajrë të biliqit këto. Do shtatë, ose ma e ndotën. Unë se kom problem, fakt që më rritë në fshatin matë mirë Kosovës, është fshatin Lapushnek, komuna Drenosit. Edhe, është një fshatë shumë i mirë. Drenicë, ta fshati lashtë një fshatin matë mirë, jam linë. Ja pretë se qërë, edhe ajtë mundet me talë pja tjetë, në tënë dhe fshati jam e maj mirë në Kosovë. Aso nuk e më rritë në qytetë, më po zhoranë, po nuk e ditë, të na nuk ka malë, edhe për që ato nashtë ta ka më problem. Unë e se pata ishë problem. Ua. Në Korishë jam knaqë. Në gjithë deri në naltë, në një nga ashtësi, ku je ka fillu mu gjërmu gjithë qka rrëth... Rrëthinov? Jo, është kaloja që supozohet që është edhe ma e madhe se kaloja e Prizrenit. Je ka fillu vi gjërmimet e murit e krejt, kështu që është interesant në kuadrë stories. Ti me katon qka e ki pun? Me fshat? Interesant është soher shkon fshat e provon edhe sen e tjera. Eksperienca në fshat është e plarushme. Gjithë kime pos kujtime, gjithë të fshat që e viziton, gjithë kime pos diçka prej kujtime. Qëra, unë personalisht po flasë për vetje, që nuk e di, unë ndërshëta dhe shikuesit mundën me vrejt, mashallah për zotit, ja kom njës prapë me shtu kilogram. Ja kom njës prapë me shtu kilogram, përshka këse nuk ka fshat që nuk shkoj që nuk ka ushqim tradicional. E, apo thu, kur po këse njës Prishtin, këthina në fshat me ditu? Më vjo, po tëmë këthena... Po këthena më shatë malë. Shatë malë. Definitivisht dhe më thënë javlen. Javlen me shku mi vizitu, fshatët e Kosovës, ashtu që shpërshkojmë edhe ne për vizitojmë, është e mirë. Se të dhejmë fshatë me njoftë nga ofër, nga brendia. Më la për shtypje shumë të malë dhe fshatë i Korish, për shkak se e ka një mbirëmbajtje, një pastërti ekstreme. Gjdo banor i fshatit pagun ka 3 euro edhe i kanë 4 punëtor gjëvet. I kanë 4 punëtor të fshatit cilë të mirëmbajnë pastërtin e rrugës, varezat, gjithë shka. O është një iniciativ shumë e mirë edhe një gjatë që më kalon për shtypje ekstrem. Kërë që e shojmë fshatin Lavi Përsërin e fshatë, është fshati Korish, Komune Prizrenit. Jemi në fshatin Korish, për ndryshën komunë të Prizrenit. Besoj dhe uroj se diçka të bukur do të mundohem t'ju sjellim edhe këtë të djele për shikuesit e radio-televizionit 21. Gjithçka sa i përket fshatit Korish. Tarriturat e fshatit, ruajtjen e traditës, kulturës, zakoneve, problemet, ballafaqimin e çdo qytetari të këtij fshati do të mundohem ta sjellim në minutat vazhdim sa do të jemi bashkë edhe Lavi Përsërin në fshat. Një falenderim shumë të madhë duhet VP2-shit, pjesë energjike e cila vazhdojnë tjetë në për komuna, në për qytete, në për fshatrat Kosovës, bashkë kur jemi edhe ne emisionin Një Kafe Me Lavin. Jemi pranë dëshmorët e Korishës, ku jemi po të e që në mes të fshatit, duhet të theksuar edhe duhet të reguar sepse në fshatin Korish
është edhe posta, është edhe qendra e miksisë familjare, rrugë janë gjitha të asfaltume, kushtet janë përjetesë, ka internet kudo që shkosh, kish lokalet ndryshme, kish dyqanet ndryshme, markete, kështu që janë pëtuja që gjitha kushtet, unë përdrejtona drejtë miksisë familjare, një vizit shkurt, shof se si janë kushtet mrenda për mrenda. Pastërtia qenë ka nivel. Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë, përshëndetje, a jeni mirë. Po i shoqë që kushtet janë, gjitha nivel, pastërtia ko ka nivel. E di që me folë, po pritani me folë, po si do që tjetë, e di që kushtet janë për këta pacientat këtu vetë. Edhe besoj që ndime e parë është gjithçka që kryet prej këtu vetë. Faleminderit shumë, faleminderit. Tu pram vetës, kam zotrin Mustaf, për ndryshe, drejtor i shkollës dëshmorët e Kabashit. Kam kënaqësin që jam në Kabashin e juj. A që më tepër ku jemi në objektin e shkollës? Faleminderit edhe juve për vizitën. Është kënaqësi që ju kemi së këtu. Shkolla e re, si tash do të shohim me sigurit të fëmijëve më rënë, është përruar në vitin 2000. Ashtu si duket, është fillu me vetë iniciativë të bashkëfratarëve në vitin 2008. Dhe kemi përfundu me në vitin 2000. Dhe më thënë, me 17 shtatuar, vitin 2000 është bërë porrimi kësa shkollën, këtë gjendje që farë është edhe sot. Kushtet janë? Kushtet janë, me thënë që kushtet janë shumë të mira, për zhvillim normal të procesin mësimor. Me gjithatë, në mungojnë kabinete që tash këtë vit kemi fillu edhe me salën e sportit, ku kemi para po në katën e dytë të gjveshtoreve, ku kemi para po edhe kabinete që disa prej tyre, që ashtë ka do të mujmë me bo. Dhe mëhon që mendojmë që janë të vlefshme dhe duhet pa tjetët i kemi dhe kabinetet për nëzonsët. Kjo është sala e arsimtarve, e profesorave, e di që ditar ka që të, kisha pas që e me qipë kushe ka nesh, kushe ka dësh, kushe ka tresh, katër, pes, po e di se ditari është privatësi dhe nuk lejohet të shikohet. Por si të që tjetë, po isho që edhe profesorat apo arsimtarët i kanë kushtet në nivel. Shporejtin për kafe, gjygimat e qajit, ko kanë? Gjygimat e shvizojnë, po. A ma shumë qaj a kafja këto? Jo, ma shumë kafë. Ma shumë kafë. Kafe, në pushimi gjatë e kemi 20 minuta, pushimi po. Pushimi gjatë e kemi 20 minuta që mjaftojnë ka i kafë, arsim të arpe pina, a që të arpe pina. Realizuar e misionin në Korisht, unë kam kënaqësinë se këtu afër vetës e kam zotin Abaz Bobaj për ndryshe, kryetar i bashkësisë së fshatit. Kam kënaqësinë që jam në fshatin e juaj sot. Mirë se keni ardhur edhe ju në fshatin tonë, në fshatin Korisht. Në fshati i cili ka një numër të madh të banorëve, mbi 7000 banorë dhe paraprakisht janë rreth 1000 shtëpi banimi. Ku një pjesë e tyne banorëve të fshatit Korisht, një 30% e tyne jetojnë në mërgjim, po ashtu edhe 30% e shtëpive të fshatit jenë të babanushme, mund të regullume, por të babanushme në fshat përshka këtë mërgjimtarët i cilët në gjendën jashtë Kosovës.
Kur jemi po e shohim në tër fshatin, unë e di që kjo fshat ka qenë në tërsi, po thua që e shkatrum, por gjithçka është punuar që nga fillimi edhe sot janë gjitha kushtet për jetës. Po, është shumë e vërtet që gjatë luftës së fundit, të cilën e bani okupatori sërb, në fshatin e Korish janë të demoliruar tërsisht, apo të shkatruar janë mbi 200 e gjatë shtepi, ku pjesa tjetër ka qenë pothuajse e shkatruar pjesërisht. Në përgjithësi fshati ka qenë i dëmtuar, pothuajse pjesa dërmuese ka qenë e dëmtuar. Po, grupeçarëve dhe punës të cilët kanë bën qytetarët e fshatit Kurish, sot Kurisha është ndërtuar pothuajse në gjithë fshati dhe ka në një infrastruktur të cilën mbi 80% është fshati, mbrenda fshatit është krijuar me rrugë, me kanalizime, ujësjellësin, me të gjitha infrastrukturën e nevojshme të fshatit. Po thuaj që janë gjitha kushtet, por duhet të veçuar kjo për shkak se unë për herën e parë e ndëgjoj këtë informacion, sepse çdo banor, çdo shtëpi e këtij fshati paguan nga 3 euro. Po, është shumë e vërtet. Në fshat është edhe një është një organizim i vetë qytetarëve të Kurishës, të cilët bëjnë një pagesë për 3 euro, ku në po janë të punësuar 4 qytetarë të fshatit, të cilët e mirëmbajnë pasërtinë në fshat, mirëmbajnë varrezat, mirëmbajnë ujësjellësin, kanalizimin, të gjitha ato që i nevojitet infrastrukturës. Mund të cekëm edhe këto se ata në çdo punëtor të cilët shyrin, me pikëshyrin në fshatin, kanë obligim me pagesën e qytetarëve të mbajnë mirëmbajtjen e varrezave, hapjen e varrezave, domthonë për domthonë të gjitha çka kanë nevojë në fshat. Harë bashkë që ke arë me vizitu këtë plak të Kurishit. Unë kom knatësin ma sporti që jam me ty, plak jo, po djali ri. Për një i kësë kësh me po, dhëtë me thonë mashallah, për është mund ma mirë, ma mirë të ki. Jo, vëlla koke për mashallah. Gjithë këto punë që i bënë, atëherë me këtë moshë, atëherë dhëtë me thonë mashallah. Nuk në alë në. Po ti jam i knatësin unë të kumpo, po kjetëra pasullës, mi e lëshu krypen aty në veksh. Ketëra, veç mi a e në grusht, janë luge me qua petë krypen dhe nuk pot një gjelp. Po ti të plakin ashta nuk gërditesh pe plezve, a për në ka bashk kiku ma orë. Edhe ke vanue për ma orë. Kiku ma orë, edhe ke vanue për ma orë. Hajtë poshë. Për të mirë, thënë kur vonë nuk është? Mirë. Shumë mirë. Po punon me punë dore, po punon që stola, po punon ishte bishta të sakicave, gjithë shka. Të fusht. Krejt me Mikalzu, qka punon? Të në dita e gotë, qkën të umar me to? Valdoj nuk në olëna. Që to? Ishet. Po ishet. Del vet? Po vet, del, po më koli. Me koli shkën vet? Po më koli, se s'kam masina, s'kam teknik, s'kam masina, s'kam shumë. Po ja, me të kaldu edhe një, që ta bashkamit, Valoj i bli, se nuk kam masin, se unë nuk bon efti ashtë me dalë me lype, me rejnë, se një që nuk punon, një moshtët që nuk punon, a i rejnë ja vjedhë. Po, ma shkurt, edhe i bli ka pak, edhe i një moj vitë. Po, a ka ndodh me dalë dhe rejnë pazar, edhe mu kësë ju, pa shqit kur gjo? Po, ka pak, po nullë, një 2-3 muj nullë, ka pak, po nuk i dohna. Nullë. Ka bon vaki që këna hongën për rezerva. Se unë shkoj edhe në rrugovë të hasi, unë tri pazaj njek me kalli. E njek su areken për zërenin, po edhe në rrugovë të hasi, po në rrugovë të hasi 60 km, 30 anej, 30 knina, e kam një kalli në ta din këta gjelteri që spinguin babat bashmire, që bemon linë me pare, pjallëshujnë, shasit takane. Mu po mësojnë, o mi gjavzyl huj. Vallohi e ki kallin e mirë. Unë i pitham, nuk po më takon me full, po edhe unë jam i mirë. Pse? Pse i gra njëri kallit, jo kalli kallit. Për mi gra kallit. Ani kështë, kështë jo anina. Jo marrë vonë, po vonë së kërë. E besoj që ko me ardhë, na i herë për të mirë, e ko me ardhë me ty edhe ko me dalë edhe në pazar me ty. Ti din, i di meta,
punë të veta. Unë e falem dërë ty e tonëve, shes edhe, që edhe të rakupa, shes, edhe shtaga krydi, shes, po me të blinë, se nuk kam maqinë, nuk kam maqinë. Që kjo është, në pazar, o shi, o djel e nguli, kur rrisë aty, o shi, e një qadët modhe, që ku është e modhe, që është e nguli, aty rri, që aty, nërshi që aty, që kjo është. Edhe shi dhe dili, ti e që aty. Edhe, të në thujt, edhe të lojsa, edhe të thujt një pjesë, të thujt hotlagia, hotlagia. Shes, që veç jem të vogati për njësra, për nërgov të hosit, shes edhe këmesa. Po këmesat të mija, jesë një atë mija, për janë matë mirët në Kosovë. Ata nuk e njësin bishtat të gatë e punturëve të në me bishë shkurt ju bonë durët këtë gjakë thera. E me këto hem me pastrojnë perigjin, hem nuk therët, asë nuk e dhe gjakë ishte në vullnet. E ato këmesat, që ata punturës që njësin bishtat e këmesat shkurta, mu kur shkujnë me bletë ata. Po, e unë ishtë një lezet punturëve, djelë ti, unë ishtë një vullnet. Me që to, po kam bërë. Kam knatësin se tani këtë momente jam në shtëpin e zotit Ferit Kaboshi. Kam knatësin sot që një kafe me Lapin, jam shtëpin e ju, jam fshatin e ju, Kaboshin e ju. Falim dhe Lap. E shëllë dhe prej së ngëzime gjithë mërë për të mirë për nëvëshi, për kom e për adhe gjithë mërë, se qësh jetë të përnohë të sëtë disët. Falim dhe shumë. Kur jam më ty këtu bashkë, më interesën pak puna e fshatit, lidhja me zveti, miqësia me zveti, raportet me zveti. Unë mura informacione se gjithë jeni një fshatit cili koordinojni shumë mirë dhe punoni shumë mirë, edhe në atë kohë, edhe sëtë. Sëpore, lefdata e fshatit tur, nështë që mas na mirita ma më nështë i vla vrasën e me zvetës këmi pasë. Këtë e moj men një vrasë i këmi pasë në fshatë tonin. Piko së Turki se kënet nuk ka po vaki më vra kush në bëtë veti. Që joj se këmi pas plesht të mirë, plesht të zot, një të shame në pasin bo me një në shoshin, kanë shku i kanë pajtu dhe i kanë drejtu. E të na, nuk kemi martu në bëtë veti. Po, edhe kjo një gjësëm e mirë. Qera fisër kemi bëtë veti të. Pas do alvazë jeme e gruja jeme, u konë si gruja jeme, si kunata jeme, si kunata këti për mua e për ta në konë një zëj. Dhe më thonë, havalin e medvete së këmi pasë. Kemi këshu një në shoqit me arrujt mësë pari nërën e komit, nërën familjare, po edhe mësë mi bon të rathi një shoqit. Po, e që tonë kemi pasë na e amanet për parve tonë. Kjo lidhja edhe kjo mitësia, vazhdan edhe sëtë? Edhe sëtë. Më faleminirët për ty, nërë tash në lërgjët e me s'ka me të kush majmoqëm këtu, me që vëllohi, bilohi, më respektojnë, që kur më pasë babë vetin. Faleminirët për ty, nuk e që di, shkollë s'kam, të gjithësharën e kam. Po, jeta, pak, burgje, neja me njerëze, vëllohi, më ka një muhe. Edhe më ka një muhe fjallë të aty në pleshëve të anë. Po, që kum ne, kam pasë një mishë, një loj babë gjyshit, një sadrëhajgjia, një otë. Gjithë modë më lidhëshën këtë shratë e nëjshën aty. E një ishë të li fjallë, atërës ka pas televizor, atërës ka pas radian, ka pas qallë. I ri, i martu më një më konë, që më gudzu me qëllguen në otë, që më gudzu me i shrikonë, veç a ki pas ven më ullë, më ingu, që ta pletë shka thonë. Për para, kërë më hynë në otë, jam konë i ri edhe s'ka më gudzu me folë. Sëtë, sa oda janë më fshatin e juj? Tash oda janë me qina. Po njëri për nëtë, s'ka, më ne. Të më të zxenë, më ndajtë. S'ka, më t'ja, më t'ja. Gletë që i me konë të kanunit, po dhe i me konë të shkollës. Sot këj mund me ditë, ma mje, jënë me 5-600, që jënë të shkollu me doktorat shkencëve, doktora, krete, këtë dhe më thonë, i kanë po që pa shkollë s'ka, kur që.
jam në ambientet e shtëpisë së zotit Kadri Dokaj, i cili jeton dhe vepron në Zvicër që 45 vite. Por ne i dim se gjithmonë ata bashkëllëtarë që jetojnë jashtë vendit e ruajnë me nostalgji traditën e ato zakonet e vjetra. Në oborin e ti ka mëndu të asjel ndoshta një muzet vogël që nipat e mbesat e stënipat e mbesat që ti kujtojnë, ndoshta dhe mështë hupët ajo tradita e janë elementet ndoshta nga tradita. E, një koleksion të muzeut, do të katëri përshëndetje. A dhe mirë se vini. Si, a i një mirë, a i një dollë, kam krasi që jam të jo. Falem dhe shumë. Përshëndetje, si jeni, a i një mirë, a i një dollë? Jo, jo. Mirë që faleminderit. Kom knatësin që jam spari bashkë me juve këto. Unë tregova edhe qysh në oborin e shtëpisë, thashë se ju që jetani në diaspor, keni nostalgji dhe keni madhë edhe runë e ndoshta me nostalgji atë traditën, ato zakonet, gjitha që kanë qenë edhe për para. Oshte mirë ku që je koleksionist i gjanave dvjetra, cilat kanë qenë pjesë e jona, edhe është të dëmës dëshme që ta kemi të pjesë pandashme, që një patë besa së një patë kur vinë nesër mas nesër dhe shohin një qitelin, një sharkini. I shala i lunguje, po shpesat për grupe citje pak më dhukle. Unë e di që 25 vite jetoni atje, punoni atje, po prapë, se prapë, në zamër është Kosova. Ja, gjonë nërmullon, për neve në, për që ta kemi, ja kemi kushtu tonë jetën, po së përshkojnë punë ka pëtëm na. Jo, a? A ja, punë përshkojnë këtë në rëshë dhe na u gëzumë shumë për Kosovën, po e nuk jemë të knaqen as pak, se si të mbës njëve diasporën, në shumë në kalonë mas dore. Edhe për në lagra i që në sërë dhe cokë, si të bon pida, a na imi konë pjesë e këtë mujtë edhe jemë prapë. Guri rënë për shënë vend vetë. Po e faktikisht, është kështu që... Kështu, mbi gjitha ne e dim, dhe më thonë që ju jeni konë pjesa ma e madhe, kontributi ma i madhe që ju apo ju apë gjithë mu për diasporin, ishala do zotin a i herë ju shpërbleme dhe ju këthejnë. Ishala, ishala... Se di, qytetarët popli po, po, institucionet. Ishala, ishala, ishala. Oke, qka po më të regëndi qka interesant për këtu e? Qka do këtu ma interesant që ki di qka në këtë muzet improvizu? Po, vëlloj që tu i kam të mjetet nonës, nona që tu janë të kam rrëmë, nona o mërmi mishtri. A, dvekut. Dvekut jenë shpota, që kjo filqinja thirët. Këtu nona jemi, ka thonë filqinja dvekut. Kamaru se gjade, zhguna, kajtë kamaru. Që tu janë djali kur ka lindja, kanë bënë këto, i ka... 33 vjetë. Që tu i kam do cingore kalin kur këm pasë, për para që tu më kanë vetën mas luftës. Këto i këm importu, predje, që tu janë pej Parizi, që tu cingore të Fransës janë Parizi, i këm mënë. Që kjo një kapel, Sëllare, që... Me vladikë... Po, kur viko, krodili, kur dalë për jashtë, zhegi, kjo në furë, furë kanë maru qarapa, që ato, që ato kanë maru për para, që bëra djegë, kjo, onë shte djegë me, po, e këmë më rujtë, dhe si mas për para, që shto, që ato dhonë, këtë janë voqë, mësë janë tonë, tu janë frejnë të kuale, e që shto, me rrallë, që aja onë shtë, që tu janë i shpatë, që tu është një lojë thirët, kjo treva ju një thujnë kinzë. Po kja. Kinzë që ta e kale ju tita atëherë që me mujtë me morë me që ta ndru në malë, pa denu. Po. Me që ta onë koni destanë në hemjetë kukaj. Ajo konë maj varfëni, është qitë këtë drunat ku, e kumë gjetën. Falenderoj për zemërsisht, e shala vesh për të juve, falenderoj shumë. Besoj doroj që të vim herën tjetër, kur të reguloj gjithë shka komplet, për shka se me mjeshtë të rishet. Ko po dhe di ka në e lanë këtë në spëshjetë rrima, për fat ju i... Rrimë s'ka. Rrimë s'ka, rrimë s'ka. Po hek, qështu hekim na në Kosovë parë ju? Pe prëdoj më biu, në vetë rrime. E mi po prëdoj zetë. E shala vesh për të mi të akonë, falenderoj shumë.
jemi në kalan e fshatit, por për gjithë këta banorë kësa jane, kjo quhet Gralisht. Unë afër vetës kam kënaqësinë sepse e kam zotin Luzim Kabashi, por ndryshe nën kryetar i kuvendit komunal të Prizrenit, banor i këtij fshati. Edhe pse jo historian, por pak a shumë e din krejt informacionet rreth kësaj kalaje. Unë kam kënaqësinë që jam spari tek ju. Faleminderit për organizimin, për mikpritjen, për gjithçka për emisionin e Kafe me Lapin. Lap, mirë se keni ardhur. Një përshëndetje për juve dhe televizionin 21, i cili po bën një punë jashtëzakonisht mirë sa i përket prezantimit të vlerave të gjithë shtetit Kosovës. Në këtë rast, sa i përket pozicionit ku gjendemi ne sot, është kaloja e fshatit ashtu siç e potencuat edhe ju, me një emër mjaft signifikativ, Gralishte, që gjithë bota e din se kush ishte Grali i shenjtë, megjithëse fshatort e Korishës nuk e shumica nuk e kanë ditë këtë gjë më herët, por në mënyrë tradicionale me sheku është përdorur fjala Gralishte, Gralishte dhe ekziston deri më sot Gralishte. Kaloja si kalo, megjithëse potencuat edhe ju që nuk jam historian, megjithatë më ka rasti me qëndru me arkeologët që cilët kanë punu këtu. Në vitin 2007 është bërë një punë studimore dhe gjatë atyre dy jave është zbulu kjo pjesë e kalas, një pjesë shumë e vogël e kalas Gralishtës, ku janë zbulu muret e një faltore apo një kishe e cila nuk është karakteristike sa i përket kështjellave apo vendeve të fortifikune, për shkak se dimensionet janë 21 metrë me 9 metra gjerësi, ku në fillim shihet vendosja dy qelave dhe pjesa ku është kryer ritualet fetare. Gjithashtu, gjatë asaj ekspedite ku kanë marrë pjesë arkeologët nga Instituti i Arkeologjisë i Kosovës dhe të Shqipërisë, konkretisht nga Shkodra, janë bërë edhe disa sonda hulumtuese në pjesën sipër dhe është konstatuar që këtu po rreth ka qenë një vendbanim jashtëzakonisht i vjetër dhe është cek se mund të jetë dikun rreth 2000 vjet më vjetër se vetë kalaja e cila rezulton bazë gjetjeve dikun në shekullit 19. Unë mora edhe informacione se konstatohet që është edhe më e madhe se kalaja e Prizrenit. Hapësira e kësaj. Deri më tash në bazë të mureve, të cilat do t'i shohim pak më poshtë, ku shifet një pjesë e fragmenteve të mureve, të cilët janë zbuluar rastësisht gjatë punimit të rrugës për vendbanim të Kabashit. Gjithashtu janë zbuluar edhe gypat e ujësjellësit, të cilët e kanë sjellë ujin në kalo dhe në vendbanimin përreth, që sigurisht keni me pa pak ma vonë, që tregon që këtu ka qenë një civilizim jashtëzakonisht i zhvilluar me një kohë shumë të hershme. Na mungojnë dhona për këtë kalo, siç mungojnë edhe dhona për Kabashin, që quhet Kabashi i venit dhe thuhet se prej këtij Kabashi kanë originën e tema, po prej ardhjen edhe Kabashi Vitisë dhe Kabashi Gjurakovcit edhe Kabashi tani mbon Kosovës, të cilën ndodhen një numër mjaft i madh i tyne dhe për shkak se ka qenë si oma është quajt edhe Kabashi i vendit edhe sot e kësaj dite quhet Kabashi i vendit. Okay. Për Kabashin ne do të jemi në një emision special kur do të vimë edhe do ta vizitojmë edhe fshatin Kabash, do të njoftojmë karakteristikat me gjithçka. Për të zbuluar më tepër diçka për kalon dhe dimensionet e kalas, si vjet është bërë një memorandum bashkëpunimi në mes të Institutit të Historisë dhe Kuvendit Komunës Prizrenit, që me një projekt përbashkët të jepen mjete financiare, dikun në vlerë për rreth 40.000 euro, që të bëhet një hulumtim apo një shejzim i mureve rrethuese të kalas, për me pak a shumë për me pasë që farë perimetri ka dhe edhe cilat janë për masat e këti objekti, shumë vlerë shumë historik. Jemi mbi 1.000 metra lartësi tani ku jemi, edhe një, kjo mundet me qenë edhe një pikë turistike shumë e veçantë dhe e bukur. Parafërsisht jemi 1.000 metra lartësi mjetetore, me gjithë se jemi shumë afër vendbanimit Korish, prapë se prapë lartësia mjetetore është mjaft e madhe, jo vetëm kjo pikë, po edhe atë që një ditë tjetër e lam për Kabash, po me gjithatë dhe Kabashi si lokalitet është komplet vend arkeologjik. Unë shpresoj që spari ta formojmë ligjin për Kabashin si zone veçantë, trashëgimore, me vlera trashëgimore, historike, kulturore, gjithashtu të florës dhe të faunës, sepse është jashtëzakonisht e pasur dhe unë mendoj se spari na duhet një ligj
për me mbrojt një vlerë kashtrallë që ka Kosova, sigur ka bashkën e vendit. Si që të rëhum që pëzbresim prej kalas në alt, ja po shihen edhe gjurmet e mureve të cilat pëzbulohen, po vim diri të kjo pjesë aktona, ku shihet edhe këtë pjesë, një rumullak po vrejhet këtë pjesë këtu, dhe vazhdimësia e murit në anën tjetër. Kështu që vetë të zbulohet, sepse interesant. Ecim tutje, shkojmë diri të ato vrimat cilat janë pikrisht gypat apo kanalizimi cilët është marrë uji prej poshtit edhe shku drejt kalas lartë. Po zbresim kalas të poshte edhe shikojmë dhe më thonë vende ku janë edhe vrima, ku janë gypat kanë qenë, tu i sjellësit që janë është furnizu gjithë shka kaloja me ujë. Ja, po shihen edhe këto cilat kanë qenë pjesë, në në thonë, gypave. Të mundona me ilustru. Jemi në lartësi të madhe, nuk kemi nevojë edhe për karburant të veturës për shkak se B52-shin po i qesim edhe po hipim deri lart. Kështu që faleminderit që është pjesë jona, na jep energjinë kudo që jemi nëpër fshatrat të Kosovës. Besoj dhe uroj se diçka të bukur, interesante jemi munduar ta sjellim edhe këtë ditë për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin. Unë duhet një falenderim Sadikut, Adhes, Milotit, por edhe në anën tjetër Masarit, cilë punojmë vazhdimisht në emisionin Lapi për sëri në fshat. Kështu, fundi erdhë, takohemi javën tjetër me ndonjë fshat tjetër. Juve jetëm vishë më së ndonjë nga ne, nga Radio Televizionin Njëstënje. Faleminderit edhe njëre B52-shit, e cila është pjesë e pandashme e jona e udhëtimit në përfshatrat Kosovës.